mbrojtje e parimit të sekularizmit dhe neutralitetit të institucioneve publike, duke shmangur shfaqjen e simboleve fetare në ambiente publike si shkollat. Do doja me i pas të dyat nëse kena mundësi për me i diskutu, por po kaloj të e para fillimisht. Ke diçka për tonë? Po, kam diçka dishta mu lidh të dy parafolset. Vështë jemi qartë. Unë nuk jam kundër vojzave edhe grave që janë në moshën madhore dhe vendosin me bartë shami. Absolutisht këtë e respektoj në maksimum bindjet e tyre, se cilit. Asgjë nuk kam personale, unë vetë i përkas komunitetit islam. Edhe jam rritë unë me një frymë, ku në të njëjtën kohë, unë e kam thënë çka është kombi dhe çka është feja, në familjen time. Edhe pas dyshim, po. A shkon niftare të organizume? Jo, nuk shkoj. Niftare të organizume nuk shkoj. Unë Ramazanit i përkushtona në aspektin shumë familjar. Shumë tralla, mund të jeni niftare ndoshta me njerëz që të afërt të shumë të ngushtë. Mirë po, unë nuk mund të shkoj niftare me 3-400 vet pa e ditë se kush janë ata njerëz. Ose... Jo, e kam fjallën me kolektiv, nëse kolektivi e të organizoj niftar, a shkon me ata? Me na mund të flasim për ndalimin e shamis në shkolla, integrimin dhe diskriminimin më stalojnë në iftare, Sofia po, dhe Flaka. Mirë po, të qashtja e shkollave, mos t'ingatrujmë gjonat, po flasim për fmit që nuk din me marrë vendime. Unë jëmë rrit me andrën që kam u bo doktoresh e fmive, sepse prente me, të dytë janë të arsimum, edhe ondra atyre ka qenë që fmit me i pos doktora, me i pos ingjiniera, me i pos profesioneve. Që kanë doktora, gjithmonë fmija pas arsi tyre automatikisht është në mirë po, gjatë rukëtimit, prend i kanë ndjek ondrat e tona. Edhe gjithmonë na kanë përkro, na duhet zgjedhim diçka që ka është me e mira për ne, sepse këtu do t'jemi të sukseshëm. Mirë po, të qashtja e shamis, unë nuk jam pro një vajze, 15 vjeqare, 15 vjeqare, vishë të lutna, se mas ne po dalë që po jam kundër shtem. Du të kuptoj logikën e juaj, nëse në familjen tuaj, ju jeni pro arsimit, edhe punoni shumë për drejtat e grave vajzave, edhe ju... Të gjithë njerëzve, ju pa i do me gjini, por mu të gjithë kanë të drejtë. Në momenti që në familjen e juaj, një vajzë 15 vjeqare, dëshëron të vendosin bulecën, edhe thot, unë nuk e heqë mbulesën, u kry këm abet. Tani, qërë do bënë ju? Dhe andaloni arsimin? Jo, absolut. Kush po thët mi andalu? Qa të bëjmë pra? Nuk jena, për mi andalu, jemi bashkë, vetëm një sekundë. Vetëm një sekundë, mirë po, ajo duhet tjetë e vetëdishme, për vendimin që merë, edhe prindit duhet me qeni kujdeshëm, edhe ta studioja e të mi, ka i ka ordhë për me vendos një 15 vjeqare shamia. Pa diskutim. Dhe i ku jënë shku bindjet e soj, nga kush e ka morë atë inspirem, që ka ka ledzu, ku është bërthome asoj, sepse nuk është logike një 15 vjeqare së ta vendus shamin, në mushën 20 vjeqare ta heqë shamin. Dhe më thonë, aja nuk ka qene përgaditën në asë një aspekt për shamin. Ndryshë njerëzit, mund të ndodhe që ndryshë jeta, sistemi jeta, sistemi vlerave. Dëgjamë nuk pëtëm që së ndryshën. Po, janë martu, janë divorcuë, janë më përheqin shamin. Dëgjamë, ndodhe ndryshimet njerët. Edhe për këtë qashtje, nuk është mirë të marim e vendime të nëzitume që të kryojmë pasoja. Pa diskutim. Edhe një person, 22 vjeqar, 25 vjeqar, dhe në moshën 23 vjeqare, edhe ligji javë mundësën që në gjitha aspektet ata njën si minoren, sepse mund të ketë zhvillim të vëndshëm, edhe mund të konsiderohet minoren, edhe një person vojz apo djoll dheri në moshën 23 vjeqare. Mirë po, kur flasim për vendimet, duhet të kemi të qartë dhe të shojmë bërthomen asaj, të mos marim vendime dhe fmit, të kemi argumente edhe kundër argumente të logjekshme për veprimet që ata duhet t'i marrin. Mos t'i ngatrojmë gjonat, sepse sistemi arsimur sot të na, përveç që reformave, që çka do që është ofru, qoftë për një donacion, dhe është shumë thjesht e kanë shkatru arsimin në Kosovë. Unë i kam qenë për 3 vite e gjysë më simdhonëse në shkolla. Mirë po, jo gjdo gjo që ofruhet, duhet të implementohet. Sepse...
Por në shkolla a duhet të ndryshojë kauzat administrative që të lihen, nuk duhet zhvillohen në shkolla. E vendosmërisë personale. Qëndret, unë jam.